nda që vullnetit, gjithë deputetve, 27 deputetve, 90% deputetet opozitës në parlamentin shqiptar, është kundër zotin Kileta Libresi si bashkëkryetar. Dhe nuk e di në qofë si institucion i ngritur nga parlamenti që pretendohet që është i parlamentit, vullnetin e 27 deputetve kundër 7 deputetve ta quaj, nuk e di, se imagjini ju se nuk kam e formulë. Ja që po ndodh, ja që po ndodh, me gjithë dhe unë prapi i pyës. Jo, Angeleta Libea e di e rrinte, po pikrisht se sot Angeleta Libea rrinte di e se kështë numrat, se kështë votat, sot nuk i ka, as komisioni. Dhe me thënë, ju thoni që ju kini antarë, po mi vërë ne më presim që të vëmë bashkë me Grida Dumën atje, sepse dhe Grida Dumën e shantare e këti komisioni, dhe ne nuk futemi dot pa Grida, ne kupton, dhe tani pas edhe Grida ne nuk e vazhdojmë dot të komision. Pra po thoni, nuk janë plotësuar propozimet tuaja për të zëvendësuar zonjën me Grida Duma me dikë tjetër. Po ju pyes edhe një herë, do zgjidhni që ta bojkotoni, do protestoni, siç kemi parë deri më tani, apo do të merrni pjesë me antarët tuaj? Apo mbetet për të parë? Mendimi im, kjo tani mbetet për të parë në mbledhjen e radhës si grup parlamentar, po në qoftë të ndonë mendimin tim personal, unë jam për agravimin e gjës. Nuk e çon mbas. Agravimin për çfarë do cilte se mund zhvillohet edhe online komisioni edhe gjithë reforma. Po ai do të ta zhvillohet në parlamentin online, por ne do të më hy ose të ngujohemi në parlamentin e Shqipërisë ose të bëjmë ngjevëri në parlamentin e Shqipërisë edhe për të parë sepse realisht kërkesat janë sinqerta. I qëndron ende grevës së urisë, ë? Ke kohë që artikulon diçka të tillë. Unë kam edhe vazhdoj, nuk e ndroj qëndrimin, se kam i huaj që nuk kam 700 ndrime me qëndrim.